Të nderuar dëgjues, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në valët e Radios Albania News. Fillojmë shletimin e pasqyrës së shtypit për ditën e sotme. E çelim atë me gazetën Panorama, e cila sot hapet sërish me një titull që vjen nga çështja e reformës në pensione. Kushtet shtesë, reforma 40 vite punë për të përfituar pension. Zbardhet relacioni i plotë i qeverisë, pensioni i ri nuk është shumë gjeneroz, ata që duan të ardhurat shtesë të kursejnë më shumë. Mirë, në faqet e brendshme cilësojnë titujt e tjerë të gazetës Panorama, pensionet rriten me 6 muaj koha, rritet me 6 muaj koha e detyrueshme e punës, skema e re, qeveria, pensioni i ri nuk është gjeneroz, pra jemi në të njëjtin, megjithëse do të kom gulja që përdoret fjala shqip, bujar dhe jo gjeneroz, se nuk ka lidhje fare me këtë. Gjithsesi është pjesë e redaktorëve dhe unë do të veçoja Rovena dy elemente që gazeta Panorama i ka evidentuar si elemente të rëndësishme të reformës në skemën e pensioneve. 6 muaj në vit, thot ajo, do të rritet koha e sigurimit për të marrë pension, deri në vitin 2025 do rriten vitet e kontributit për sigurimin shoqëror nga 35 në 40 vjet. Dhe 22.000 lek në muaj do të jetë paga minimale për efekt të llogaritjes së kontributeve të detyrueshme për pension. Aktualisht kjo pagë është 1.926 lek në muaj. Kjo pra ishte si thua sqarimi ose materiali mbështetës i krye artikullit që botohet sot në gazetën Panorama. Mi, do të vijojmë me fotun qendrore të kësaj gazete, ku shohim deputetin e Partisë Socialiste Ben Blushi dhe jo më kot, sepse ai është cituar që të ketë thënë në parlament janë shtuar izolatrikët e pasur afër pushtetit që nuk e duan Europën. Është intervista e politikanit dhe shkrimtarit i cili flet për librin Hëna e Shqipërisë dhe debatin për zgjedhjet në Partinë Socialiste. Pra, sërish zëri i Blushit, i cili njihet si një nga deputetët që bën një, le themi, një oponent brenda Partisë Socialiste. Edhe fine në të njëjtën kohë. Është momenti i duhur për zotin Blushi, i cili vetëm pak javë më parë ka botuar librin e tij të fundit Hëna e Shqipërisë dhe sigurisht me një karrierë të spikatur si ish gazetar dhe si politikan i Partisë Socialiste, ai është në qendër të vëmendjes së medias dhe intervistat me të zënë vend të rëndësishëm në faqet e para të thuajse gazetave të përditshme. Ndërkohë, mbrëm apo dje para dite kam përshtypjen të rrohë që vëmendjen edhe panairi i punës me rastin e festës tradicionale të 1 majit, festës së punëtorëve, ishte një panair ku zoti Rama si kryeministër zhvilloi një takim me ata që organizonin, pra me organizatorët dhe pjesëmarrësit në panairin e punës dhe aty tha ofrohen 6200 vende pune. Qeveria nuk u asjell në shtëpi këto vende pune. Por të rrohë që vëmendjen gjithashtu përveç kësaj deklarate të zotit Rama, të rrohë që vëmendjen edhe protesta sporadike e një grupi të vogël njerëzish, të cilët ishin janë larguar nga puna pas zgjedhjeve të 23 qershorit dhe organizuan një protest të drejtë për drejtë kundër kryeministrit duke akuzuar atë si fajtor dhe si mashtrues për largimin nga puna. Në fakt duhet thënë se këto dy ngjarje kanë qenë thuajse të vetmet që kanë karakterizuar ditën e 1 majit, e njohur si dita e punëtorëve. Duhet thënë se ndoshta ai shi i fuqishëm dhe kohë keqe dimërore në mes të pranverës, ndoshta edhe nuk favorizoi aktivitetet e tjera. Gjithsesi, kalojmë në titujt e tjerë të gazetës Panorama. Lista, thot gazeta, 305 ish zyrtarë që lanë detyrën dhe nuk deklaruan pasurinë, pra kanë afat deri në datën 10 maj, që është një afat për cilin ata duhet të plotësojnë pra këto formular që janë të posaçëm për momentin kur lien dhe kanë përshtypjen që këta zyrtari përkasin tashmë kryesisht administratës së kaluar, sepse besoj që duhet të jenë kontroluar edhe më parë zyrtarë të tjerë. Në gazetën Panorama zëvënd edhe një njoftim tjetër interesant. Në datën 23 maj, shkolla e policisë do të ritestoj 856 vajza. Duke qenë se është pjesë angazhimit për të patur sa më shumë vajza dhe gra në forcat e policisë, ndoshta është vetëm për to kjo pjesë e ritestimit. Ndoshta kanë dhe rezultate të tilla që duhet të kalojnë sërish në ritestim. Gjithsesi, detajet ju mbeten të interesuarve. Kalojmë në gazetën MAPO, ku krye artikulli i referohet një teme, le të themi, ndryshe
nga Gazeta Panorama. Si u vodhën 5 milion euro me firma Fantazm. Prokuroria mbylletimet për mashtrimin me TVSH-n dhe çon në gjyq 6 ish-zyrtarë të tatimeve. Zbardhet skema plotë vjedhjes me kompani që falimentonin me njëherë pas rimbursimit. Prokuroria citohet parat janë darë me spunojnësve të tatimeve dhe dy administratorve të kompanive. Në të njëjtën situash dimension, është edhe një tjetër shkrim më në brendësi në faqet e Gazetës Panorama ku shkruhet zbulohen prona dhe llogaritë bankare të bandës së Tritolit. Prokuroria verifikon pasuritë e Marion Mitros dhe vëllezërve Mohillaj, të cilët akuzohen si porositës të atentateve me Tritol. Parat janë investuar në blerje apartamentesh. Dhe Rovena, siç e tham, edhe në gazetën Mavo Blushi është protagonist. Sigurisht është protagonist me nëpërmjet intervistës së tij, nuk do t'ju lënë, citohet deputeti socialist, të filmoni kongresin e Partisë Socialiste kur do të ndryshohet statuti. Ndërkohë në gazetën Mapo zëvënd edhe një deklaratë deputetit Strazimirit të Partisë Demokratike, i cili është shprehur kundër deklaratës fundit të ambasadorit Arvizu lidhur me çështjen e përdorimit të infrastrukturës ushtarake nga forcat armatosura dhe deklarata e fortë e tij. Demokratët shkruan gazeta të pezmatuar nga deklarata e ambasadorit të SBA-s në Tiranë Arvizu lidhur me akuzat e opozitës për përdorimin e infrastrukturës së ushtrisë me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike dhe njëri nga deputetët Gen Strazimiri e shprehur na duhet një ambasador amerikan. Ka qëndrime të tilla sa herë që ambasadori amerikan bën një deklaratë që nuk bie në të njëjtën linjë me qëndrimin politik, por duhet theksuar se është paksa e tepruar ironia apo sarkazma në këtë drejtim, sepse nuk ka si një shtet, një individ mund të shprehet, kështu një politikan jo, një individ po. Mund të jetë deklaratë personale Strazimirit. Mund ta mendoj për ndoshta ajo. Sigurisht. Jo, ideja është përderisa është në kryet ambasadës, është përfaqësia shteti amerikan në Shqipëri, nuk është kot aty dhe nuk mund të shkojë deri në këtë pikë, por që gjithsesi është një deklaratë besoj individuale zotit Strazimiri ose jo. Edhe gazeta Mapo e ka në qendër të vëmendjes incidentin, nëse mund të quhet kështu, i kryeministrit Rama, ministrit Veliaj dhe disa të larguar nga puna si rezultat e ndryshimit të pushtetit në 23 qershor. Gazeta shkruan të shkarkuarit protest në Panair. Rama, pra kryeministri Rama, ky është delegacion i Shqupit. Shqupi pra është ndërtesa e Partisë Demokratike. Mirë, ironia përsëri është e njohur në politik, batutat që qarkullojnë, gjithsesi realitetet mbeten aty pavarësisht batutave që shkëmbejnë politikanët me njëri tjetrin. Dhe kalojmë kështu në gazetën Shekulli ku ka një ekskluzive si apertur dhe është dosja e plotë e grupit të arrestuarve në Shqipëri dhe roli i imamëve dhe i referohemi pikërisht asaj që është quajtur xhihadistët të vendosur në Thonjza, përgjime dhe implikimi i policisë. Biseda telefonike në datat 27 dhjetor 2013-28 janar 2014, këshillat për të ruajtur nga policët, thirrja për gruan e Diamant Rashës që të mos kthehej në Shqipëri, si e ndihmuan dy punonjës policie, Shkëlzen Dumanin që të kalonte dy fëmijët në Rina, asrrëfimi i babait të Diamant Bashës, e kështu me radhë shoqëruar me fotot. Është një dosje interesante, kam përshtypjen, është një dosje interesante. Që zbulon atë pjesë që ndoshta është e panjohur për opinionin shoqëror, sjell pra fakte të reja rreth një ngjarje të dy muajve të shkuar apo pak kohë më parë. Ndërkohë në gazetën Shekulli zëvend gjithashtu edhe një intervistë e shkëputur nga Anita Schwartz, eksperte e Bankës Botërore, e cila shprehet se në vitin 2015 merr më shumë pension, pra në Shqipëri ai që paguan më shumë. Edhe incidenti i kryeministrit Rama, ministrit Veliaj dhe atyre individëve të larguar nga puna pas ndryshimit të sistemit zëvend në faqet e gazetës Shekulli, por titulli i Shekullit është militantja e Partisë Demokratike sher me Ramën dhe Veliajn. Mirë, kalojmë në gazetën Shqip dhe jemi pikërisht tek Shiu, shërbimi informativ i ushtrisë, përgjoi ambasadorët, akuza direkte për imamin dhe kupolën e forcave të armatosura, intervista ministre e mbrojtjes Mimi Kodheli në Top Story, konflikti për avionët e drogës u zgjidh nga amerikanët. Pra kemi të zbardhur një intervistë televizive që vërtet është e rëndësishme, po vjen për asnjë kontribut i medias elektronike dhe janë deklaratat e ministres Kodheli, e cila
duket se ka dhënë një lloj kundërpërgjigje tjetër jo vetëm për ato të ashtu quajturit avionet e drogës, por duke shkuar edhe më tej në akuzën që ka bërë edhe kryeartikullin kryesor të Shqip. Mua më tërheq vëmendjen fakti Rovena se me afrimin e qershorit, muaj në të cilin Bashkimi Evropian do t'jap opinionin e vet apo më saktë do japi vendimin e tij lidhur me marrjen e statusit të vendit kandidat apo jo, e gjithë media në Shqipëri po intensifikon bisedat, intervistat dhe informacionet që vijnë prikërisht nga Brukseli zyrtar. Në këtë kuadër, gazeta ka intervistuar zëdhënësin e Komisionit të Bashkimit Evropian për zgjerim, Peter Stano, i cili njofton se raporti i radhës i Komisionit Evropian për çështjen e statusit të vendit kandidat do të publikohet në fillim të qershorit. Ai thekson gjithashtu se vlerësimi i radhës i Komisionit Evropian do për Shqipërinë do të bazohet edhe në arritjet e fundit. Në titulli i kësaj gazete është Stano raporti për Shqipërinë në qershor. Titulli nuk është në një gjë e gjetur sepse të gjithë e dimë që në qershor do të bëhet. Më shumë e rëndësishme është të kuptohet se çfarë mesazhesh kam përshtypjen që është ngacmuar zoti Stano nga gazetarët apo një gazetar duhet të jetë ngacmuar për të marrë diçka më tepër përpara kohe sikundër ndodheve me mediat edhe zoti Stano është detyruar të japë përgjigjen diplomatike të tij pra raporti për Shqipërinë do të jetë në qershor dhe nuk ka asnjë fjalë më përpara qershorit. Kështu që duhet durim. Ndërkohë në gazetën Shqip, por edhe në disa gazeta të tjera, spikat edhe takimi që ministri i jashtëm i Shqipërisë Ditmir Bushati ka zhvilluar në Washington me numrin 2 të shtëpisë së bardh me zëvendës presidentin Joe Biden, ku është folur për Ballkanin. Kjo ngjarje është botuar edhe në disa gazeta të Kosovës Rovena, ku nënvizohet mesazhi që Biden i ka dhënë Ditmir Bushatit, Ballkani vazhdon të mbetet një problem me rëndësi për politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Okej, të nderuar dëgjues, këtu po e përfundojmë këtë pasqyrë shtypi për ditën e sotme, ne shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë.